Avokatja e popullit Erinda Ballanca deklaroi në Komisionin e Ligjeve se reforma në drejtësi nuk po ecën sipas afateve të përcaktuara në ligj. Mungesa e gjykatës kushtetuese, si pasojë e shkarkimeve nga vettingu, sjell një sër problematikash për qytetarët, të cilët në vetëm 4 muaj të parë të vitit 2019 kanë dorëzuar 5515 ankesa, kryesisht ndaj administratës publike dhe për trajtimin e fëmijëve. Në krye të listës së problemeve të drejtave të njerëzit në institucionin tonë, mendojmë se është mungesa një sistemi efektiv drejtësie për të garantuar të drejtat e njerëzit. Mungesa një gjykate kushtetuese efektive dhe mungesa një gjykate të lartë efektive kanë qenë problemi thelbësor në garantimin e drejtave të njerëzit në vend dhe mbetet edhe në vijim për gjatë këtij viti. Në raportimin e avokatit të popullit evidentohen problematikat që kanë të bëjë kryesisht me të drejtat e personave që mbahen në burgje, ku ende mbetet problem çështja e trajtimit dhe shërbimit mjekësor. Nuk është gjetur një zgjidhje përfundimtare për të përgatitur për të adresuar një ambient spitalor jashtë ambienteve të burgjeve për personat që kanë marrë masa nga gjykata për mjekim të detyruar. Deputeti Spartak Brau kërkoi më tepër angazhim nga avokati i popullit edhe për emigrantët. Avokati i popullit duhet të rrisë angazhimin e tij publik në mbrojtje të interesave të shtetasve edhe jashtë territorit të Republikës Shqipërisë, si dhe njësitë ekstraterritoriale ku zbatohet legjislacioni shqiptar.